Duke qenë që nuk është hera e parë që unë vi këtu në Biz, por unë ndihem shumë rahat, shumë komode këtu. Përshtatem me ambientin. Bëhet diçka interesante stërvitja këtu në Biz, ndryshe nga reparti dhe baza ku ne qëndrojmë. Duke qenë pjesë e togës së parë operacionale të kompanisë parë, unë kam bërë shumë lloj detyrash këtu. Në bazë të skenarit, në këtë stërvitje demonstrimi isha përcaktuar mbi 3 liera. Detyrat të tjera kanë qenë shoqërim VIP, qarkullim, patrull, e të tjera. Detyra ime në këtë fushim prej 5 ditor, kam qenë komandante grupi për një efektiv prej 5 vetash. Një pjesë e efektivit ka qenë të rinj për sa i përket ardhjes së tyre në policinë ushtarake. Dhe duke qenë se edhe ato ma kanë bërë më të lehtë punën sepse kam një dëshirë të madhe për të punuar dhe për të stërvitur, gjithashtu edhe për mua ka qenë e lehtë. Për sa i përket vështirësive në bazë, nuk është hera e parë që kemi marrë pjesë në për stërvitje fushimi. Dhe për mua është bërë diçka rutinë, aq më tepër që japim edhe mendime për ushtrime apo stërvitje të ndryshme për sa i përket fushimit këtu. Unë po bëj 7 vjet në policinë ushtarake, forcat e armatosura dhe për mua si Doriana Cibaku është nder të punoj në forcat e armatosura dhe mendoj që po të kesh dëshirën e madhe për të realizuar qëllimin që ke, do realizohet pa tjetër në mënyrën më të mirë të mundshme. Bazuar edhe në detyrat bazë që ka policia ushtarake në një zonë operacionale, neve këtu kemi bërë stërvitjet si sigurimin të rrugkalimeve, sigurimet e bazave dhe shoqërimet dhe eskortimet, sigurimet e personave të rëndësisë veçantë. Siç e pamë edhe mësimin tregues që sapo ndoqëm, u krye një arrestim e një personi shumë të kërkuar, i cili ishte një person me precedent penal dhe nuk i kishte zbatuar urdhrat e policisë ushtarake. Po ashtu pamë edhe një sulmbaze, rregullat e angazhimit që pati policia ushtarake në sigurimin e bazës, si dhe eliminimin, neutralizimin, le të themi, të elementëve armiqësorë që sulmuan bazën po në këtë operacion. Në pjesën tjetër u bë eskortimi dhe sigurimi i personit rëndësisë veçantë, VIP-it. Kjo është një detyrë që në kushtet e sotme që ndodhe e gjithë NATO-ja, është një operacion i vështirë dhe ka një impenjim shumë të madh. Kështu që neve jemi munduar ta tregojmë me hollësi eskortimin, shoqërimin, veprimet dhe rastet, madje edhe më ekstreme që mund të ndodhin në operacione të tilla. Mendoj që kjo stërvitje na ka vlerësuar për të trajnuar më shumë dhe për të dhënë autonomi trupave që kemi në varësi. Të nderuar pjesëmarrës, drejtor, komandant dhe sidomos juve trupa të policisë ushtarake. Sinqerisht jemi të kënaqur, besoj që flas në emër të shtabit përgjithshëm që jemi sot këtu pranishëm. Jemi të kënaqur me performancën tuaj, me ato që ka treguar sot në stërvitje, me ato që ka kuptuam që ju keni kryer gjatë gjithë kësaj jave, brenda skenarëve. Dhe ju përgëzoj për këtë performancë të arritur dhe sidomos në kryerjen e detyrave tuaja funksionale, të cilat janë tepër të rëndësishme. Ju falenderoj që keni arritur të përmirësoni dhe të ngrini një nivel më të lartë cilësor imazhin e policisë ushtarake, i kthyer dinjitetin, paraqitjen, për të kryer atë detyrë që unë ju kam thënë dhe herë tjetër, duke qenë syri i veshi dhe ajo që është në mënyrë metaforike, parzmorja e forcave të armatosura të Republikës Shqipërisë.